Përshëndetje miq të Report TV, jemi spostuar në fakt në hyrje të Kalas Elbasanit në kuadrë dhe të fushatës zgjedhore, e cila është drejt fundit, kam betur vetëm 3 ditë drejt heshtjes zgjedhore. Jemi këtu me drejtuesin politik të qarkut Elbasanit për Partinë Socialiste, njëkohësisht dhe numrin 2 të kësaj partije, zotin Taulant Balla. Zoti Balla, përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjetëm në Kalan Elbasanit, të cilën ju keni premtuar, jo vetëm ju, po edhe kryeministri ta shndroni në një pikë turistike. Në çë dimensione? Ecim ta shohim së bashku, sepse këtu jemi në hyrjet Kalazës, si është ajo shpreha, nuk duhet me ne ke dera, duhet me hy dhe me pa. Besoj që e patë që këtu në hyrjet Kalazë sheshin e sahadit që i thonë Elbasanlit, vazhdojmë puna intensive për vaksinimin dhe tenderin janë shumë krenarë që në Elbasan tashmë e kemi kaluar numrin e 30.000 vaksinimeve, që është një numër shumë i konsiderushum, nëse do hidhim syt tek Maqedonia Afshinje, që ende është në numrat 15.000, 20.000 vaksinime. Pra sa vaksinime janë kryer në gjithë qarkun Elbasan, janë pothuajse gati dy fishi asaj që është kryer në Maqedoninë e Veriut. Dhe gjithatë të ndryroj pak tek vaksina, me që kaluat menjëherë, sepse dje ne pam një miting, sepse aty ishte ju e pat, jo pas se sa shumë njerëz janë që vazhdojnë vaksinimin. Pavarësisht këtij momenti dje pam një miting me përmasa shumë të mëdha tuaj në stadiumin e Elbasanit, ku me thënë drejtën, duke e bukur pamja, por përse përket masave anti-Covid, kisha rezervat e mia. Me njerë thash, Partia Socialiste nga një qasje shumë e kujdeshme në fillim të fushatës, duket se po përfundon tek masiviteti. Unë e thash dje gjatë fjalës time dhe dje që në studio dhe juja të darkës do ishte teme diskutimi. E para distanca nga një person dhe personi tjetër ishte 1 metër. E dyta është çdo person në i pranishëm në stadium ishte i pajisur me maskë. Pra, në fundit këto janë disa prej atyre parametrave të vendosur nga komiteti teknik, të cilat janë respektuar nga ana jonë në çdo ditë të kësaj fushatës zgjedhore. Dhe treta që është edhe më rëndësishme, besoj që qytetaria ishte ajo që mbizotroi në Elbasan, siç e ka hije mureve të Kalas së këtij qyteti dhe siç ka hije të gjitha komuniteteve që përbëjnë këtë qark, që është një qark sa i madh, aq edhe i shpërndar në kuptimin e ndërlidhjes mes njëra tjetrës. Kjo faktu jemi është vërtet një vend shumë interesant dhe me sa duket kjo Kalaj ka të treja simbolet e besimeve tona? Patjetër, në këtu brenda 500 metrash ke edhe kishën ortodokse, ke xhamin, ke edhe kishën katolike, madje ke edhe i sinagogë. Kështu që arsyeja pse ne kemi vendosur Kalan në qendër të projekteve tona zhvillimore për Elbasanin, nuk është sepse Kalaja është e vjetër sa vetë qyteti, po fakti që ne kemi Kala kaq të madhe, fushore të banueshme, jo pat rrugica plot me njerëz, dhe që nuk kemi arritur ende ta vendosim në funksion të magnetizimit ose të arsyes pse duhet të ardhë me vizitu Elbasanit. Dhe në atë grupin e çështjeve që ne kemi vendosur si projektet më dha për Elbasan, rivitalizimi, shëndrimi i Kalas në destinacion turistik mbetet një prioritete kryesore. Më bëri përshtypje jo vetëm fushatën e dieshme, por në të gjitha takimet keni shumë simbolin e flamurit që e përdorni më shumë se sa Parti Socialiste apo Trilindjes. Pse kjo zgjedhje kësaj radhe? Ka diçka të veçantë apo është në kuadër të një lloj qasje që ju mund ta bëni pas zgjedhjeve ku keni ftuar dhe opozitën të bëhet pjesë? Shqipëria Ardhmja Jonë është motoja e kësaj fushate dhe ne jemi munduar që të japim një mesazh bashkimi mes shqiptarëve për në nevojën për të çuar përpara një sër reformash të rëndësishme që ka vendi. Dhe padyshim që ne fitoren do dim ta lexojmë sikurse kemi bërë gjithmonë si një përgjegjësi të madhe. Dhe që ne e dim shumë mirë dhe ndërta unë si kryetari i grupit parlamentar
që nevoja në punën parlamentare për të pasur bashkëpunim me opozitën është e domosdoshme. Dhe në këtë kënd vështrim ka qenë dhe ftesa drejtuar Lulzim Bashës, i cili sipas gjitha gjasave do të jetë kryetari i opozitës parlamentare, të munguar ose le të themi të zëvendësuar me kolegët e opozitës parlamentare në dy vitet e fundit, dhe që me cilin ne duhet të punojmë së bashku. Ky bashkëpunim, unë besoj që Shqipëria ka nevojë që pas 25 prillit të çelim një faqe të re të bashkëpunimit majorancë opozit. Sondazhet besoj që të gjitha konfirmojnë një fitore të Partisë Socialiste, por besoj edhe populli duket qartë që është i gatshëm të japi Partisë Socialiste një mandat të rëndësishëm qeverisje, por në çdo rast edhe opozita duhet të lexojë rolin e vet si një rol shumë të rëndësishëm dhe të pazëvendësueshëm. Domthonë përgjegjësia e opozitës nganjëherë barazohet me përgjegjësinë e majorancës kur bëhet fjalë për çështjet e mëdha, për reformat e mëdha politike. Ky bashkëpunim me opozitën, siç ju e quani, do të jetë sërish Partia Demokratike. Nën kupton bashkëpunim edhe me LSI nëse ajo është në opozitë apo LSI ju e përjashtoni nga çdo lloj bashkëpunimi, qoftë edhe ndër institucional. LSI-ja nuk do të ketë grup parlamentar. Si nuk do të ketë grup parlamentar? LSI-ja nuk do të arritë këtë numrat për pasur një grup parlamentar në parlamentin ose në legislaturën 2021-2025. Për të patur një grup parlamentar duhen 7 deputetë, mos gaboj. Nuk ka ndryshuar numri. Duket se ju më shumë betejën e keni me LSI-n se sa me Partinë Demokratike, zoti Balla. Madje edhe Rama më shumë sulmon Ilir Metën, që është president, nuk është as kreu i LSI-s, se sa Lulzim Bashën. Ne jemi një parti që respektojmë marrëveshjet. Kemi bërë pas një marrëveshje me Lulzim Bashën në 17 maj 2017. Po, cila është kjo marrëveshje? Dhe sipas kësaj marrëveshje, po, ne kemi bërë pjesën tonë. Ishte Lulzim Basha ai që nuk e respektoi atë në pjesën tjetër të zbatimit dhe mendoj që disa prej çështjeve që kanë ngelur ende pa u drejtuar nga marrëveshja 4 vite më parë vazhdojnë të implementohen në këtë legislaturë, ku unë mendoj që vendi ka nevojë për një reformë thellë politike dhe çfarë kupton kjo reformë politike? Ndërto do të sugjeroja për shembull edhe uljen e numrit të deputetëve. Pa. Nuk ka nevojë Shqipëria të ketë 140 deputetë. 101 parlamentar do të rrisnin cilësinë, do të ulnin shpenzimet që buxheti i shtetit ka për kuvendin dhe plot çështje të tjera, të cilat unë mendoj që duan një bashkëpunim mes dy partive më të mëdha në vend. Kur thoni për uljen e numrit deputetëve, keni parasysh një numër 100 për shkak? 101. 101. Sepse numri duhet të jetë gjithmonë tek. Tek. Babalarët dhe kushtetutës tonë kanë bërë një gabim të vogël, kur kanë konceptuar një numër çift deputetësh, dhe po të shohësh praktikat më të mira parlamentare, gjithmonë edhe parlamentet me një numër të vogël, për shembull Mali Zite edhe 1. Kështu që unë mendoj që solla një element që është lehtësisht i kuptueshëm. Jo, qartë, dhe shumë interesant. Një reformë politike e mirëfillt kërkon duhet të riparë shumë çështje. Përveç numrit parlamentarëve, ka çështje të tjera, për shembull zgjedhje president nga populli, që në një farë mënyrë është edhe një kërkesë edhe qytetare. Unë nuk mendoj që kjo është një çështje që meriton vëmendje, sepse ne kemi qartësisht shprehur në kushtetutën tonë që Shqipëria është republikë e pastër parlamentare. Pra, dhe në modelet ose gjithmonë republikat parlamentare, presidenti ka kompetenca si ato të presidentit të Republikës së Shqipërisë, të cilat në përgjithësi kanë natyrë të një natyrë protokollare pa përmbajtje të rëndësishme të pushtetit. Pra nuk ekziston pushteti presidencial në kushtetutën tonë. Pra pushtetet janë pushteti legislativ, ekzekutiv, ai gjyqësor. Nuk ka një pushtet presidencial. Këtë reformë të thellë politike ju jeni të gatshëm ta bëni me Partinë Demokratike, po thoni, dhe ndërkohë pjesë e kësaj marrëveshje të 17-18 majit është dhe nxjerrja jashtë skenë e LSI-s. LSI-ja po ikën për skap, kështu që nuk ka nevojë që ta nxjerrim ne, po e nxjerr populli. Dhe nxjerrjen jashtë skenë nuk e bëjnë kundërshtarët, e bën populli. Dhe unë mendoj që këtu në Elbasan LSI-ja ka shkuar drejt metalurgjikut
ajo që kanë betur dhe nuk ka nevoj më për të harxuar votën çdo qytetar Elbasanit për një parti që misioni vetë kanë mbaruar. Bedemi gjithnjë se... Ndërkohë që ju besoj keni qenë dëshmitar, sepse jeni ndër gazetarët më të vjetër që ka ky vend. Dhe dini fare mirë që Lulzim Basha u zotua para demokratëve dhe këtu në Elbasan, para Kalas, para Sheshit Turqëse. Do të qonë të lesing për skrap se trektari Venedikut ka marrë fund për Lirmetën, edhe se maskarejnë apo nuk e di. Gjërat evoluojnë, zoti Balla, dhe ju, po t'ju kthehemi 4 viteve, nuk më kujtohet tani se çfarë mund keni dhënë, ose vlerësimet që keni bërë për Ilirmetën, për shkak. Dhe besoj që ky mision i LSI-s ka marrë fund, dhe që ajo që na duhet është që në 26 prill, Partia Demokratike duhet të mos dëshmërisht të tregoj pjekuri politike, të njohë rezultatet e zgjedhjeve. Sepse ajo që ka nevojë Shqipëria sot është nevoja për të ulur tensionet politike, nevoja për të rikthyer një komunikim normal të dialogut konstruktiv mes palëve. Dhe që njohin rezultatet e zgjedhjeve duhet të jetë domosdoshmëri. Në rast se ju fitoni dhe Partia Socialiste merr një mandat të tretë, Tauland Balla do të jetë më në fund pjesë e kabinetit, apo karriera e tij është e lidhur përfundimisht si ajo e Gramoz Ruçit vetëm në Partinë Socialiste? Për mua e rëndësishme është që Partia Socialiste e Shqipërisë të vazhdojë të qeverisë vendin. Është e vetmja forcë politike që gjatë gjithë historisë vet ka qenë në kaun e duhur të historisë. Në 30 vite, ky është viti i 30 i Partisë Socialiste. Në 12 qershor ne festojmë 30 vjetorin e Partisë Socialiste. Dhe që ajo që na dallon ose është pasaporta jonë në këto 30 vite është që nuk ka një moment në historinë e këtij vendi që Partia Socialiste e Shqipërisë të jetë rënditur në kaun e kundërt të interesit të këtij vendi. Dhe ajo që më bën mua krenar si sekretari i përgjithshëm i saj është pikërisht fakti që kjo parti sot gëzon një mbështetje shumë të madhe. Pra, edhe sondazhet që ju thoni, por dhe rezultati unë i pritshëm është tek 50%. Dhe janë të paktat partitë politike sot në Europë që të gëzojnë një përqindje të tillë mbështetje. Kjo vjen për shumë arsye. Kjo vjen edhe fal qeverisjes shumë të përgjeshme të Edi Ramës. Po ju flisja teksa hynim në mure dhe Kalas për pandeminë. Por duhet bim gjithë dakord që jemi në kushtet që kemi zbritur tek 100 të infektuar në ditë, dhe nëse krahasohemi me vendet fqinje Greqinë apo Maqedoninë e Veriut apo dhe Kosovën tonë dashur, këto shifra janë me diferenca shumë mëdha. Kjo tregon që ky vend ka një qeverisje të përgjeshme. Nëse referohemi mënyrës se si u adresua betejë me rindërtimin, besoj që bijem gjithë dakord që ja ku e kemi Kroacinë tonë fqinje dhe që në Kroaci ende nuk ka rifilluar rindërtimi pas tërmetit të marsit të vitit kaluar. Dhe rimëkëmbja ekonomisë ka një peshë po aq të rëndësishme dhe besoj që të dhënat ekonomike të 3 mujorit parë të këtij viti tregojnë që ekonomia po ringrihet dhe kjo fal atyre politikave të marrën kohën e duhur. Vetëm këtu në Elbasan, gjatë muajve të lockdownit, janë shpërndarë plot 12.500 paga luftet, cilat kanë shkuar deri për drejtë te familjet elbasanase. Pra, ajo që duhet kuptojmë është që Partia Socialiste e Shqipërisë duhet dhe do të marrë mandat të ri qeverisës, dhe pastaj sigurisht do të kemi kohën e nevojshme në dispozicion për të diskutuar gërshetimin e kontributeve, qofshin siç kurse ka bërë historikisht Partia Socialiste, mes kontributeve të reja dhe atyre të... Pra nuk e përjashtoni mundësinë që t'jeni nesër pjesë e kabinetit? Tani, se pyetja është drejtë për drejtë, zoti Balla. Nuk ka gjithë keqe të thoni, dëshira, po, nuk e përjashtoj. Dëshira ime është që unë të vazhdoj grupin parlamentar, të vazhdoj të drejtoj punën parlamentare të Partisë Socialiste, sepse mendoj që ajo që na duhet në këto 4 vite është sa më shumë konsensus parlamentar. Megjithatë, këto janë vendime që do t'i marrim kohën e duhur dhe që padyshim që në karrierën time politike
do të jetë ai moment kur unë do të marr përsipër dhe përgjegjësit në kabinetin qeveritar apo përgjegjësi tjera të rëndësishme. Faleminderit, më në fund e nxora një konfirmim se është pjesë edhe një ambicie tuaj, fakti se ju po, mund t'jeni nesër në qeveri. Ti jesh në politikë. Është padyshim, politik, është padyshim që është të marrësh pjesë në qeveri, është pjesë e karrierës politike. Okay. Dhe ajo që nxit shumë të rinjë të reja sot brenda Partisë Socialiste që të zhvillojnë një karrierë brenda asaj partie, është dëshira e tyre për të dhënë një kontribut dhe unë gjithmonë të rinjve këtu në Elbasan, këtyre shumë qindra mira të rinjve që janë bashkuar Partisë Socialiste në këtë fushat, u them gjithmonë atë thënien e mençur të Kennedy-t. Mos pyet çfarë mund bëj Adeo për ty, po çfarë mund bësh ti për Adeon tënd. Zoti Balla, meqense lajmi që ju më dhatë për një reform të thellë politike dhe institucionale që ju e afroni opozitës, është një lajmë shumë rëndësishëm ku përmëndet reformimin e parlamentit. Ka një element tjetër që mund të përmëndin për shumë rishikimi i ligjit zgjedhor, mund të ishte diçka që po, ju e dini që prekej dhe në një gjë tjetër me rëndësi, për shumë nuk e di nëse ka diçka konkrete që farë ju parashikoni ti propozonin nesër opozitës. Ju e dini që reforma zgjedhore, sipas marrëveshjes pesëqershorit, nuk ishte reformë plot. Ishte reformë pjesëshme për nevojat e adresimit imediat të disa çështjeve. Dhe unë mendoj që ajo që na duhet është që ne duhet të shkojmë drejt depolizimit të antarëve të komisioneve zgjedhore, të grupeve të numërimit. Kjo sjellje staliniste që partitë vet votohen dhe vet numërojnë nuk ka më kuptim. Po. Dhe po ashtu kemi lënë për të filluar punën më njëherë shtator, edhe për ligjin e partive politike, ligjin për financimin e partive politike, rritjen e kuadrit kontrollues të shtetit dhe audituës për sa i përket financimit fushatës zgjedhore. Pra një reformë thellë politike më përmban disa kapituj të rëndësishëm. Ndërkohë jemi spasuar në një tjetër nga rrugicat e Kalas Elbasanit për ta kthyer pak le themi faqen e medaljes ose pjesën tjetër të medaljes zoti Balla, në rast se ju humbisni, çfarë ndodh me Edi Ramën dhe me Tauland Mballën si numri 2 i partisë? Duhet largoheni sipas rregullit të demokracisë. Unë mendoj që Shqipëria ka nevojë të vazhdojë qeveriset nga Edi Rama, sepse betejat tona janë drejt suksesit, por të mos harrojmë që në krahun tjetër janë pengmarkësit e këtyre 30 viteve. Sali Berisha, Ilir Meta, të cilët e përdorin lulin si një kukull ose si një robot për hesabet e tyre, janë aty gati për të rimarë peng Shqipërinë sikur se kanë bërë gjithë këto vite. Dhe shqiptarët e kanë kuptuar tashmë që gjithë kjo situatë do të thotë se arsye 25 prillit është një arsye lehtësisht e kuptueshme. Pra Edi Rama është e vetmja pengesë që ata kanë për të rimarë përsëri peng Shqipërinë. Dhe kanë nxjerr lulin si një dhëndër gjoja të padjallëzuar, edhe pse djallëzitë e lulit janë shumë të mëdha, që nga rruga e Kombit te vrasjet në bulevard e çështje të tjera. Por unë mendoj që është koha që shqiptarët, sikurse do të bëjë Elbasani 25 prill, që do të japi Partisë Socialiste një mandat, do ta quajë un plebishitar, është koha që këtë bashkim ta bëjmë në çdo qytet të Shqipërisë. Për t'i dhënë Edi Ramës mundësinë që këtë proces transformimi ta çojmë përpara. Unë jo pa qëllim ju ftova që këtë intervistë ta bëjmë brenda mureve të kësaj kalaje, ku siç besoj e pat që një pjesë e punës ka nisur ose është bërë për sa i përket rivitalizimit të saj, por ajo që ka nevojë Shqipëria sot është ka nevojë për një qeveri të përgjegjshme. Dhe kohët vështira ka nevojë për udhëheqës të fortë. Dhe Shqipëria po kalon një kohë të vështirë, koha që lan pas ishte te e vështirë, por tashmë mund të buzëqeshim dhe rimëkëmbja ekonomisë ka filluar. Vendet e punës po shtohen dita ditës, unë kam një shifër shumë optimiste për Elbasanin, që shpresojmë që këtë vit kemi dhe rritjen më të madhe të numrit punës për shkak të numrit kompanive të cilat janë të interesuar të shtojnë volumet dhe të shtojnë numrin e punësuarve. Gjithsesi nuk më përgjigjet pyetjes.
apo nuk e shikon një opcion humbjen tuaj? Në një ndeshje futbolli është e pranishme dhe ju ka dhe surpriza futbolli, zoti Balla. Ju jeni nga ata gazetarë që gjatë gjithë saj kohë jeni marrë me sondazh. Dhe besoj që sondazhi i televizionit tuaj, sikur se gjitha sondazhet televizioneve me përjashtim televizionit Çunit Saliut, kanë konfirmuar fitoren e Partisë Socialiste. Zoti Balla, ju falenderoj dhe pas 25 prillit do kemi mundësi që ta kemi më të qartë panoramën edhe të bashkëpunimit tuaj me opozitën, në rast se do të jeni majorancë, po edhe shpresojmë bashkëpunimit tuaj me majorancën e djathtë në rast se ju do të humbisni zgjedhjet. Ne do të fitojmë zgjedhjet sepse Elbasani e ka të nevojshme mandatin e tretë Partisë Socialiste për të bërë disa punë që ja kemi borx këtij qyteti, kësaj bashkie dhe këtij qarku. Faleminderit dhe një ditë të mbarë 25 prill, një fushat sa më të qetë. Faleminderit dhe juve. Të nderuar televizionistë, kemi ardhur në fund të kësaj interviste me kreun e qarkut Elbasanit për Partinë Socialiste, Tavlan Balla. Bashkë miru pafshim.